Në fakt, takimi ende nuk ka nisur. Ne kemi parë rreth 10 minuta më parë që të hyjë brenda institucionit zonja Olgerda Manastirliu, ministre e shëndetësisë, dhe zoti Enkelioti, drejtori i QSUT-s. Ndërkohë që 5 minuta më pas ka ardhur edhe grupi negociator i mjekëve, i përbërë nga 4 mjek, ku të paktën 2 prej tyre, Arjan Mezini dhe Genti Stroni, janë në përbërje të këtij stafi, pra në përbërje të këtij grupi që do ndërmjetësoj me qeverinë për pikat e sindikatës, pikat të cilat janë bërë tani publike dhe ku i mshohet faktit që kërkohet në formë ultimative nga bluzat e bardha që gjithë mjekët dhe infermierët që humbin jetën në krye detyrës për shkak të Covid, pra për shkak të këtij vrasësi të heshtur, të shpallen dëshmorë të kombit. Po kështu kërkohet në pikat e dërguara qeverisë, në këtë peticion kërkohet që një vlerësim më i mirë financiar për bluzat e bardha, pra rritje e rrogës, thën me fjalë të thjeshta, po kështu kërkohet që të gjithë personeli mjekësor dhe infermieror të sigurohen që në rast të fatkeqësie familjet e tyre ta çojnë jetën përpara, dhe për më tepër kërkohet që qeveria të marrë të gjitha masat që i gjithë stafi mjekësor, infermieror, jo vetëm ata të vijës parë, jo vetëm mjekët dhe infermierët e urgjencave, por të gjithë personeli mjekësor, infermieror në Shqipëri që llogaritën diku tek 18-18.500 punonjës, të kenë mjete dhe masa mbrojtëse dhe kushte më të mira pune. Ky peticion në fakt përkon disi me peticionin e parë të dërguar diku nga muaj prill qeverisë, por që nuk pati asnjë reagim asokoe. Dhe le të themi, ky është aksioni i dytë i sindikatës së shëndetësisë krijuar në më pak se një vit, që synon në përmirësimin e kushteve dhe vlerësimit në punë të bluzave të bardha në Republikën e Shqipërisë. Ne presim dhe do të presim, do të qëndrojmë këtu të shohim se çfarë do të negociohet mes ndërmjetësve, mes grupit negociator të mjekëve dhe infermierëve dhe përfaqësuesve të qeverisë. Ishte thënë fillimisht që do të kishte një takim me kryeministrin. Nga bisedat që unë pata me mjekët pak para se të hynin, më thanë se në fakt ju është thënë që do t'i pres një përfaqësues i kryeministrit, mbetet për t'u parë në fund të takimit se çfarë vendimesh do të merren. Dihet se kush do t'i pres konkretisht në kryeministri? Jo, nuk është ky informacion, e thash, besoj, e thash pak më parë që është thënë fillimisht që do të priten nga kryeministri, ky lajm doli mbrëm, kurse sot në mëngjes më komunikuan vetë mjekët që do t'i pres një përfaqësues i kryeministrit. Ndërkohë që po sot përfaqësuesit e bluzave të bardha të sindikatës së mjekëve dhe infermierëve do të ndërmerrin një protestë në ambientet e QSUT-s, më konkretisht para urgjencës qendrore, por kam informacione se ka patur presion nga ministria dhe drejtoria e spitalit ndaj bluzave të bardha për të mos e ndërmarrë këtë protestë, duke i kujtuar atyre ligjin e pandemisë dhe ndalimin e çdo forme proteste që do të çonte në grumbullim të personave në një vend dhe për rrjedhoi edhe rrezikshmëri. Nuk janë lejuar nga policia me këtë argument. Kanë bërë kërkesë në polici dhe ju është refuzuar zhvillimi i kësaj proteste. Refuzimi është, le të themi, pjesa zyrtare e lajmëruar. Unë po lajmëroj edhe po bëj me dije çfarë ju është komunikuar nga drejtuesit e spitalit Nën Tereza dhe nga ministria e shëndetësisë. Të paktën këtë komunikime kam patur që mbrëm në darkë me mjekët dhe mendohet se sot mund të ketë një formë proteste, por do t'jetë e heshtur dhe duke ruajtur distancat e sigurisë për të mos u klasifikuar si protest mirëfilli dhe që vënë në rrezik për hapjen e pandemisë. E kuptoj. Arion, faleminderit për gjithë aullësit që përsëllot në studio. Mbetemi në kontakt dhe rikomunikojmë bashkë paktën kur të ketë përfunduar edhe takimi ose ju të keni mundur të siguroni informacion nga përmbajtja e tij. Faleminderit.